Bileta të veçanta për persona të veçantë. Këtu së bashku me fanela dhe dhurata tjera, u dhuroi kryetari Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, fëmijëve në shoqatën Down Sindrom Kosova. Por dhuratën më të madhe do ta marrin vitin e ardhshëm. Në stadion, në fushë stadionore, ku e kemi pikrisht për këto kategori. Dhe mund të vini ta zhvillonë aktivitetin e juaj atje, ajo në pranverë do të besoj që ka pranvera do të kryhet. Në këtë vizit, ishte edhe nën kryetari federatës, Bakir Buri, drejtori i komtarës, Muarem Sahiti, kryetari Dardanëve, Ljul Berisha dhe futbolisti Edon Zhegrova. Gjithmonë jam i opër për çdo institucion, për çdo fëmijë si më ndihmo. Zhegrova, së bashku me të tjerët, paraprakisht vizituan edhe SOS fshatin dhe shoqatën Hendikos. Ky organizim i Federatës së Futbollit të Kosovës, së bashku me tifozët Dardanët, kishte për qëllim që të sillë gëzim tek fëmijët për festat e fundvitit nëpërmjet dhuratave të ndryshme.